Përshëndetje nxënës të klasës së dytë. Në këtë orë mësimore ju do të mësoni një mësim të ri, 7A, pra është mësimi i parë nga kapitulli 7. Mësimi titullohet She's in the bathroom, ajo është në banjo. Ky mësim gjendet në faqet 52 dhe 53. Ju lutem hapni librat në faqe 52. Ky është pramësimi, she's in the bathroom, aja është në banjo. Për para se të filojmë, që të regoj cilë është qëllimi këtij mësimi. Qëllimi këtij mësimi është ju të njiheni, të mësoni disa fjalë që kanë të bëjnë me shtëpinë. Pra, si që dini, në shtëpi ka dhoma të ndryshme dhe ato dhoma kanë emra të ndryshme. Pra, dhoma e ndejes, apo si që themi në saloni, pastaj kuzhina, pastaj dhoma e gjumit dhe banjo e kështu me radhë. Shikoni tek numri 1, i keni 4 fotografi, listen, point and say. Dëgjoni, bëni me gisht dhe thuani. E para është bedroom, dhoma e gjumit. Bathroom, banjoja. Kitchen, kuzhina. Living room, dhoma e ndejes. Apo si që i themi ne, saloni. Edhe njëherë vetëm në anglisht. Bedroom, bathroom, kitchen, living room. Mirë, tash kalem tek numri 2. Listen and read. Dëgjoni dhe lexoni. Ju fillimisht përcjellini tekstin dhe fotografitë, pastaj më vonë pasi ta kuptoni dhe ta mësoni, mund ta lexoni para prindërve tuaj. Tek fotografia e parë. Rob, I can't find Kabu. Where is she? Rob, nuk mund ta gjej Kabun. Ku është ajo? Pra, si që dini, Kabu është luanesha. Ku është ajo? Robi përgjigjet, I don't know, she isn't in the kitchen. Nuk e di, ajo nuk është në kuzhinë. Pra, këta janë në kuzhinë. Robi është duke përgatitur diçka. Thot, unë nuk e di, ajo nuk është në kuzhinë. Tek fotografia e dytë, shikojnë në dhomën e gjumit. She isn't in the bedroom. Aja nuk është në dhomën e gjumit. Këtu e gjenë papagallin, si që dini papagallin ka emrin Paco. Paco, where is Kabu? Paco, ku është Kabu? I don't know. Papagallin përgjigjet. Paco përgjigjet. Nuk e di. Fotografia e tretë. Mom, we can't find Kabu. Nën, nuk mund ta gjejmë Kabun. Where is she? Ku është ajo? Pra nëna është në dhomën e ndenjes. Kje përgjigjet? I don't know. Nuk e di. She isn't in the living room. Ajo nuk është në dhomën e ndenjes. Pastaj këta thrasin. Kabu, where are you? Kabu, ku jeti? Dhe shkojnë shikojnë në banjo edhe gjejnë aty fotografia e 4. Ata thonë, here she is. Këtu ajo është. She's in the bathroom. Ajo është në banjo. Kurse Kabu thot, lovely bubbles. Fluskat të bukura. Mirë, pasi ta keni mësuar dhe kuptuar mirë, mund ta lexoni para prindërve tuaj. Kalojmë në faqe 53. Listen and stick. Fatkeqësisht nuk e kam CD-n e librit, mirë po mund ju tregoj se si ti ngjitni fotografitë për ngjitje. Në faqe 105, unit 7A, i keni fotografitë aty, i merrni.
dhe numrin 2 e ngjitni tek kuzhina. Pra këtu i keni fjalit poshtë të numri 5. E para, where's mom? She's in the living room. Ku është nëna? Ajo është në dhomën e ndajës. Dhoma e ndajës, pra është të shkronja C, living room. Këtu e ngjitni fotografinë e parë. Numrin 2 e ngjitni në kuzhinë. Pra është babai. Where's dad? He's in the kitchen. Ku është babai? Ai është në kuzhinë. Këtu te numri 2 shkruani he's in the kitchen. Edhe ngjitni fotografinë e dytë tek shkronja D. Kitchen. Pastaj numri 3 pyetja është where's Johnny? Ku është Johnny? He's in the bedroom. Këtu të numri 3 shkruan e bedroom. Dhe në gjithëni, dhoma e gjumit është të shkruan një A. Gjithëni fotografinë e tretë këtu. Dhe pyetja e fundit është, where is Kelly? Ku është Kelly? She's in the bathroom. Aja është në banjo. Gjithëni fotografinë e katërt këtu të shkruan një B. Kurse përgjigjet ju tregova se si ti shkruani. Where is dad? He's in the kitchen. Where is Johnny? He's in the bedroom. Where is Kelly? She's in the bathroom. Kurse tek numri 6 ju mund të bëni kartolina dhe pastaj mund të luani një lojë. Sikurse këta. Where are you? Ku je ti? I'm in the bedroom. Unë jam në dhomën e gjumit. Where's your friend? Ku është shoqja jote? She's in the kitchen. Ajo është në kuzhinë. Pra këtë lojë mund të luani vetë. Ose me ndonjë shok apo shoqe. Kaq ishte për këtë mësim. Faleminderit për vëmendjen. Dëgjohemi në mësimet e radhës.